Komisioni i Venecias ka publikuar për shtypthelbin e kërkesave që ka për shtetin dhe shkelje që janë konstatuar nga ekspertët në projekt ligjin për procedurat kalimtare të pronësisë. Sipas opinionit të Venecias, projekt ligjit për të drejtat e pronësisë i mungon qartësia. Pasi kanë mbledhur faktet në muajin shtator, ekspertët e Venecias kanë arritur në përfundimin se ky draft i lejon Këshillit të Ministrave të ketë fuqi të lartë regulatore për të ndërhyrë në përfundimin e proceseve të pronësisë, apo thënë ndryshe për të ndërhyrë në regjistrimin e pronave që janë të paregjistruara në vend. Ndër të tjera në opinionin e përmbledhur të Venecias thuhet se ka disa elementë që mund ta bëjnë projekt ligjin të papajtueshëm me protokollin e parë të Konventës së të Drejtave të Njeriut dhe Kushtetutën Shqiptare. Komisioni Venecias bën thirrje për shqyrtimin e një projekt ligji për të drejtat e pasurive të paluajtshme, ndërsa pranojnë qëllimin e lidhvendësit për të zgjidhur këtë çështje afatgjatë. Ekspertët zbulojnë se projekt ligji i propozuar për përfundimin e proceseve të pronësisë kalimtare i mungon qartësia dhe saktësia, siç është mungesa e hapave themelor, procedural dhe afatet e përcaktuara qartë për mbajtës të titullit. Ekspertët e Komisionit të Venecias kërkojnë që të merre në konsiderat të gjitha rekomandimet e dhëna, si dhe Shqipëria të kërkojnë mbështetje nga Këshilli i Evropës për rihartimin e projekt ligjit dhe zbatimin e tij të më vonshëm.